ja kume kemi fillu tani që nga dje me videot e majit, kështu që vlog maj 2019. Sot kemi një ditë tjetër, një gjallë do t'ju tregoj përshka e kom vua dhe second day, do më thënë day 2, përshka këse jemi në muajin Alvën, jemi në muajin e my birthday, dhe nëse jemi në punë, atë ndoshta nuk bojnë ndonjë, edhe pse po shkoj prap apshe moji, e kom përfundu me 30, po e kom qitë prap kërkesën për me ma pranu. Kështë që nëse jo, atëherë vazhdojmë ndonjë kështë që. Të shumë së si të të kalujmë edhe në këtë maj, dhe pa humbur ku po vazhdojmë, dhe kemi pjo të tregu edhe që ka në shtëpë shtëpi që është duke u bërë gati dhe u pregatitër. Vazhdojmë. Ja, ku e kemi edhe i dyti dhe e ajte, njeve për në bjën sot dhe njësër me punu, e pas ta edhe a përsëri dy ditë pushim, edhe kjo është fundi i muajit për fakultet, kështë që muaj është i fundit, dhe pas ta i ne me 17 e bëjnë, it's your big day, it's my big day. Ku është Pamuku, një film i ri në thriller, të këshyrim thot i ndar nga Gjaku, që ka po jo mardhë në pauzë, është ora afer 12, dhe shiko, sa kom po bukë shumë kështët, dhe shumë gjona për të ngrën këtu kifle, dhe dhe t'ju tregoj është disa gjona shumë tjera të cilët shikoj kemi vendosën këtë të pihin këtu nga ljarë përshka këse e kemi qu këta për me la, këtu e kemi lunën tavolinën përshka këse beba e vlaut është po ka fillu me ecën, ka fillu disa lojna, këto e gjona të tjera, topa të ndryshme, dhe shiko këto është e gjitha të cilët nuk ka asgjë këtu, dhe e kemi qu milo këtu venin këtu, të pihat, si dhe këtë pjesën këtu, vetëm ti marë këto ti veshi, shiko, janë si filmi, dhe këtë pjesën këtu, shiko, nuk ka asë një tepi, asë këtu, e asë aty, asë kënkun, shë që i kemi qu për milja, dhe i kemi për mi pastru, kështu që tani i kemi oborin këtu, dhe vetëm sa ishte djeli, po është vrëndësat, dhe është një ku, shiko, si duke të tërpjen edhe shi, po jo, sot kanë thonë që nuk ka shi. Ja dhe këtu, ku i kanë, i kanë tepin, i kanë qupur, kështë që disa gjona i kanë lo, tani të t'i lojmë edhe këtu poshtë, këtu të shkallëve këtu, si dhe të sopës time. Kështë që unë e kom harë që të pjot, shikoj kemi bli edhe pjotat e reja, do t'ju të regoj pjotat e reja që kemi bli edhe kështë të unë pakës për du me qitë në musli këtu për viti. Pakës kështë të sopër shmek dhe super është dhe kështët sa po kërzavir djel, her po del djeli her po ik që të shkojmë e posht dhe t'ju të regoj që t'u pijat atë rejat e cilët i kimi ble fantastike dhe të mira shumë me lullet, tani me spring summer dhe kështët dhe qëtë tani e komë një program të cilën po e këqyri ikim në kuzhin op, si kime dhe zë dritat këtu tani do t'i dhe zim dritat dhe pjë të regaj ja ku janë pjotat e reja edhe shiko se sot kukura janë të cilët i kemi bli dje mbram dhe shikosë sa bukura këtu janë të fila për sup dhe janë gjasht 1, 2, 3, 4 edhe një këtu gjasht
jaku janë të rrafshta këtu, të cilët janë edhe këtu të njëjta këtu, 6 copa dhe fantastiki, 1, 2, 3, 4, 5, 6, edhe këtu të rrafshta dhe më të vogla, tani këtu për ëmbëlsira dhe shiko se sa të bukura edhe me si palma aty, si fantastike, si lule, edhe këtu janë 6 supa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, fantastike, është një komplet i bukur. Kurse, ja, kështë edhe një komplet tjetër kështu të filgjona të kafës të cilat janë bli nga komodita edhe shumë të bukura. I vendosa qëtu për mjë të regu ma bukur. Shiko edhe këtu janë 6 copa, shiko se sa e bukur, sa e mirë, krime të zezë dhe shiko komodita hum. Italia, apse, shumë të bukura, të mira dhe fantastike. Super, shiko është kjo këtu, e cila, kjo edhe me të zezë, kështu të për me pi kafën, fantastike shumë, shumë. Po se qojen edhe shumë të bukura kështut dhe kështut qëko 6 supa janë këtu se cila tjetra tjetër edhe bukur mirë shumë dite dhe është gati fundi i kësaj dite me dy dhe deshta mi tregu që shiko se si e kam pastru edhe këto burin këtu i kam pastru këtu gjona këtu dhe vetëm atë pjesën atje e kam lungë kështu tjetër këtu është të ndalë zjarëmi kështu që një është pastrim këtu edhe një është kolica vogël këtë e bebet të cilët e kemi ne edhe kështë që shiko edhe qëllë. Kështë një video e gjatë, po një video më e shkurt, përshka këse nuk kemi pas shumë një tregu, vetëm të pastrimin që po bëhet tani në maj, edhe që po bëhet pastrimin në për summer, kështu që, për festa. Akoma është ditë, vetëm sa ju tregova parë zit më herët, përfundimin, dhe më thënë ditën, aty si jarë me në ka tutësën, edhe të shumë të është që ka po bëllët atë. Kështu që gjithë që pëqeni vitët e mija, bëni like, bëni subscribe, për më patë gjitha vitët e mija, në kanalën tim në Alex TV. Kështu që, apëshe, unë e kom gabu. Gjithmonë e kom fillu nga këto, tash po filloj nga këto. Së kom qa me bo përshka këse nuk po me marë gjithmonë në poharëj këtë vendin. Oh, mirë, po vazhdoj me dytin këto sat edhe të shohem pas taj qatë. Nuk e di, ato të vazhdoj me dhe nesër të marë apo jo, po vazhdoj.